Do më qësë duhet ishte bërë, da këshim bërë autoritetet tjera, bërë një autoritet moral si Kadare. Fari, gjesti Kadares. Po, gjesti Kadares është në vejim të dhimbjes dhe dashuris që i ka për kombin, të kontributit vetë që ka për gjithë, për Kosovën, për gjithë fatin e shqiptarëve në Balkan, dhe unë e kuptoj, e ndjej dhe e çmoj gjestin e ti, por letra e ti, që është krejt personale, po, të vënd dyshim kur ajo zonja e dorëzon për ta botuar. Kur është personale, ajo mbetet për të qetësuar atë shpirtërisht. Nesa, ajo mund të bërë me okej me autorin. Nesa, ku në tyre. Pa okej me autorit nuk e... Por unë e të shmoj gjestin e Kadares, por gjesti Kadares është për kartë vizitën zyrtare të Romana Vllautinit, si ambasadore bashkimit e Europian, si përfaqësuese. Më falë, ajo nuk është në thellësi të punës të asaj, ai respekton misionin që ajo duhet të kryej. Duhet ta bënte. Tani, nëse ajo e bën mirë apo e bën keq, kjo është një çështje tjetër dhe mund të ketë letra të tjera. Por unë e çmoj, gjestin e Ismailit, e mbështes dhe e di dhe kishte një reagim e dhimbjes së tij. Johannes Han sot nxirr pa katrën, lutem. I cili ka falendëruar, ka bërë një falendërim të thellë në Twitter, ai ka falendëruar Ismail Kadaren, cilin e thotë i madh Ismail Kadare, për mënyrën se si ka reaguar për kërcënimin ndaj Vllautinit dhe për punën që bëhet nga Bashkimi Evropian prapë për popullin shqiptar. Është Twitter direkt i Johannes Hanit. Ishte para letrës kjo. Tani, ky ata mbaroi? Prince. Zotëria këtu është brenda statusit të vet të komisionerit. Ka bërë mirë që merr në mbrojtje për faqësuesen e vet dhe çmon me të drejtë shkrimtarin e madh Ismail Kadare. Për sa i përket pastaj letrës të internacionales komuniste Jeshile apo të kuqe çfarë ka ai, nëse unë nuk e di, ajo letra e hapur që bëri ky, ajo nuk ka lidhje me të vërtetën dhe realitetin. Sa Hani është internacionale? Po, po, po. Me këtë qëndrim që mbajti, duke mos marë parasysh që Vllautini është fshesja kryesore. Arrestojnë kotë këta që fshejnë kanabisin për tunele. Po. Vllautini është ajo që kam thënë unë në gazetë, pista Vllautin e avionëve, që kjo nuk i raporton Bashkimit Evropian të vërtetat realiste që ndodhin në Shqipëri. Po, Kadareta ka reaguar si